Balerini shqiptar I cili prej vitesh zhvillon jetën artistike mes Francës dhe Gjermanisë, e tashmë prej janarit, është pjesë e trupës së koreografit Angjelin Prelocajt, ndodhet në Tiranë, për t'i dhënë jetë projektit artistik Tirana Move. Zgjedhja ishte shumë e thjeshtë, është Tirana, është qyteti im, është prejardhja ime dhe prej vitesh jam larguar nga Tirana dhe sa herë vi, shikoj ndryshim, shikoj gjallëri, shikoj lëvizshmëri, shikoj të paktën unë marr shumë motivim dhe inspirohem shumë nga gjithçka që ndodh në Tiranë. Lëvizja është epiqendra e ndryshimit të çdo gjëje, ndaj Balerini, nga kjo metaforë, kërkon të zbërthej energjinë dhe ndryshimin e qytetit të tij të lindjes. Tirana Moves në shqip do të thotë Tirana lëviz dhe me këtë lëvizshmëri jam munduar që të konceptoj gjithçka që ne na rrethon dhe gjithçka që ne duhet bëjmë që të jemi gjallë. Sikur dhe për të shkuar për të marrë një gotë ujë, do duhet lëvizësh. Sikur dhe për të shkuar në punë, do duhet lëvizësh. Sikur dhe gjithçka që është jetësore është lëvizja. Kështu që ideja ime është për të bërë këtë lëvizje në Tiranë pak më evidente. Artisti thotë se ky projekt ka gjetur mbështetjen e Bashkisë së Tiranës, por preferon të theksoj faktin se ai është artist dhe ky projekt qëndron larg propagandës. Jo, këtu nuk ka asnjë lloj propagande brenda, këtu është Igli si artist me një ide që nga dita në ditë developon. Siç ta thash dhe më përpara, në qoftë se nuk do ishte Bashkia Tiranë, Igli do ta bënte prapë këtë gjë. Ku ka më mirë se të kesh përkrajen e njerëzve që në fund të fundit po punojnë në një mënyrë apo në një tjetër për të ndryshuar këto gjëra, për t'i bërë këto gjëra më mirë për vendin tonë, për t'i kuruar këto gjëra, për t'ia përshtatur më shumë njerëzve këto gjëra që unë mundohem t'i evidentoj dhe thjesht le të themi që kemi interesat përbashkëta. 6 pika të ndryshme të Tiranës, nisur nga teatri hapur te kodrat e liçenit, ku artisti ka realizuar edhe xhirimet e para, me rreth ky projekt. Projekti do ketë në brendësi 6 videoprojekte në pika të ndryshme të Tiranës, që do jenë videoproduksione, ku unë bëj pjesë vetë si protagonist kryesor, dhe për ta mbyllur me një flash mob ku do ketë më shumë përfshirje të njerëzve. Ambienti që na rrethon, sipas Igli Mezinit, është shumë I rëndësishëm në këtë projekt, ku shpesh nga atura vrapi I ditës e anashkalojmë, ndaj ai ka preferuar ta vënë në qendër. Jemi të fokusuar në golin tonë për të shkuar aty ku duhet shkojmë dhe harrojmë ta ngrejmë pak kokën lart dhe të shohim që në fakt gjërat kanë pësuar ndryshim, gjërat lëvizin. Ideja ime është për të bërë gjithçka pak më të dashur për ne dhe gjithçka pak më të shijueshme, le të them, e rëndësishme dhe kryesorja është që ne të vlerësojmë atë që kemi, atë që ne jemi, atë që ne prekim, atë që ne shkelim ditë për ditë, duke I dhënë vlerën që I takon. Në një prej videove, Balerini ka menduar të përfshijë edhe njerëzit e thjeshtë, duke kërcyer, për t'i dhënë ngjyra të jetës me timbër të gjithfarlojshëm Tiranës. Me sensibilizimin që unë dua të bëj, unë nuk dua të krijoj një tabu që Igli kërcen kështu, ne nuk do t'i bashkohemi se ne s'dim të kërcejmë si Igli. Secili të lëvizi është e rëndësishmja, secili të lëvizi, se si lëvizin askush nuk mund gjykojë askënd. Kështu që secili rreth parë duhet jetë vetvetja dhe të lëvizin në mënyrën e tij. Igli Mezini prej vitesh ka punuar në kompaninë shtetërore të Wiesbadenit në Gjermani dhe që prej janarit është I lumtur që është pjesë e kompanisë së Angjelin Prelocajt, gjë që ka patur ëndër.